Më përndërko, prezentoj ftuarin e parë të ditës sotme, armiku në popullit Rezart Prifti. Rezart, mi më gjesë, falim dhe që bashkuve një rrë një zobenja. Një komend shkudur se tjetë gati kolegu Arit Hoxha. Qëfar prejtë nga kuvëndit sotit bashës? Nga kuvëndit sotit bashës pres... Pre vajta thosha i shpere, dhe thosha lesht. Në thonë drejten, pa asë një gjë nuk pres të atë një lesht. Unë nuk, ma di, nuk do të hyjë t'i komentoj fare këto lëvizje e Zotit Basha, përse janë një sërë absurde që aty në atë mes, jo kuvend, që nuk është kuvend, jo përveç statutit, pse duhet preket tani statutit me Qellafin, apo tani ngeci Karkaleci, pse duhet preket tani kryetari grupit parlamentar të Pas Demokratike, apo se tani u prishet ti me atë zotrin, e kupton, hën, pse nuk ishte më përpara, no, janë ta gjëra që mbajnë aq herë, janë ashiqare fare, po që njerëzit nuk është se i dëgjojnë, në qoftë se unë dokumentoj tani kuvendin e Zotit Basha, sepse as Zoti Basha nuk ka prodhuar kuvendin e Zotit Basha, me thënë drejtën. As Basha nuk dëgjoi kuvendin e Zotit Basha. Nuk dëgjon kuvendin e Zotit Basha. Në dinin tim kuvendi ishte gjithë kështu amok, është i thirrur në momentin e fundit për të plotësuar këtë puzzle-in se erdhi. Njoftimi ka gati më shumë se një muaj që vjen këtu. Ori njoftim të bëhet, por organizimi është i thirrur, okay. Që vim në pikën sot që nuk ka agjend, nuk ka akoma një strategji se çfarë do bëjnë këta dhe janë të gjithë në një skenë që po bëjnë gjoja. Po bëjnë gjoja pak a shumë si që shoqëria shqiptare. Dhe gjoja unë ta kam thënë si prishit që duhet bëhet një më keq, që të bëhet më mirë, që mos bëjmë një gjoja. Okej.